Paraditën e sotme janë shpërndar 200 pakë ushqimore për familjet në nevoj donacion kë nga organizata Qatar Charity. Drejtori i shëndetësisë në Ferizaj, Kemal Lemini, ka treguar se kanë bashkëpunim të ngushtë me këtë organizat për çka janë mirënjohës për përkrajen. Kemi në muajin e shejt, muajin e Ramazanit, kemi miqton nga Katari, me të cilët kemi bashkëpunim të shkëlqyeshëm, edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin social. Në aspektin shëndetësor, me vite me radhë, kemi donacionet të ndryshme në bashkëpunim miliona ersha, ndërse në aspektin social, me vite të tëra, kemi ndihma nga shteti Katari, të cilët vlen për të falendëruar, miqësisht. Ne veç sot kemi 200 pako që jemë në shpërndarën për qytetin e Ferizajt, duke me parasysh që nevoja qytetin tonë janë rritje sepse kemi arrit numër qytetarëve, atër qendra për punë sociale është munduar të bëjë përzgjedhjen e atyre që kanë nevojë më së shumti. Përfaqësuesi i organizatës Katar në Kosovë tha se projektet e këtilla janë shumë të rëndësishme e prioritare për organizatën. Sot jemi në komunën e Ferizajit për shpërndarjen e 200 pakove për familjet e rasteve në nevojë. Falenderoj komunën e Ferizajit për bashkëpunimin dhe gatishmërinë që ka shprehur dhe uroj më të mirat. Për neve, këto projekte janë shumë të rëndësishme. Mundohemi me qenë afër familjeve në nevojë, sidomos gjatë këtij muaji, mirë po dhe gjatë vitit. Krahas popullimit të qytetit, qendra për punë sociale poliston familjet në bazë të nevojës për produkte bazike, prioritet i kanë gratëve të ushqyese. Zakonisht na presin prej donatorëve, më na dhon pako. Për zgjedhim listën, du i marë kategoritë matrona dhe të shkujtoj i zvoglu kategoritë. I favorizojmë nonat vetë ushqyese, pikëspore, po kemi edhe raste të reja, që ju ofrojmë pikëspore atyne, ma ndej shkujmë të i selektionu. Her pas here i marim kategoritë dyta, her pas here kategoritë para. Në mënyrë që dikush me marë dy pako e dikush mos me marë asni herë. Na i kemi kretë në databazë, kemi informacione për se cilin veç e veç, ashtu kështu që her pas here kemi vështërsi të e pas që qytetarë tu nuk kanë edhe durim, po me gjitha të ja dalim. Kur kemi donatore, kemi matlet, se i shpërndojmë pakot edhe se cili përmundoj knoqë. Ky donacion është i dyti për ndër të muajit të shenjtë Ramazanit.